Oliver Varhelyi nga Rinasi foli qartë se Shqipëria pa një parlament të ri të plotë nuk ka për të ecur drejt bashkimit evropian. Komisioneri bëhet për zgjerimin, tha se pret që Kuvendi të filloj nga puna. Dëshirojmë që të shikojmë të gjitha parregullsitë, qoftë edhe blerjen e mundshme të votave që të ndiqet pra nga të gjitha autoritetet gjyqësore, por pas këtij procesi do të na duhen rezultate përfundimtare. Pra pas rezultateve përfundimtare do të na duhet që Kuvendi i Shqipërisë të filloj nga puna e vetë shumë shpejt për reformat e BE-s. Pa një parlament të plot, pa kuvendin e plot, nuk është e mundur që të ecet përpara në rrugtimin tuaj drejt bashkimit evropian. Në konferencën përshtyp me komisionerin Oliver Varhelyi, kryeministri Edi Rama tha se dora për Partinë Demokratike do të mbetet e shtrirë. Partia Socialiste do ta braktisë llogoren e asaj lufte të vjetër, bajate, banale, krejt të panevojshme për vendin, dhe do të mbajmë dorën të shtrirë pas një ndërprerje për opozitën, për Partinë Demokratike. Pasi solli sot në Shqipëri rreth 5000 doza vaksinash Pfizer, Varhelyi u ndal tek pandemia e COVID-19 dhe ndihma që Bashkimi Evropian ka ofruar për Ballkanin perëndimor. Shqipëria do të marrë 145 doza të vaksinës Pfizer, të cilat jo vetëm që po i sjell këtu Bashkimi Evropian, por edhe janë tërësisht 100% të financuara nga Bashkimi Evropian. Dhe këto janë dhurim, pra janë një donacion, janë një dhurat, në rast se mund të shprehem kështu, për ju nga ne, nga ana jon. Unioni do hap dyert për vendet e Ballkanit dhe Shqipëria nuk do të vendosë asnjë kusht për sezonin turistik. Ne, për shembull, kemi sugjeruar që shtetet anëtare të hapin sërish kufit dhe të lejojnë edhe qytetarët e shteteve të tjera për të hynë në BE, në veçantë nga Ballkani Perëndimor, edhe pa pasur arsye thelbësore. Ne jemi sot në një pozicion realisht të admirueshëm nga pamja epidemiologjike, nga pamja e sasisë vaksinave të bëra. Do të vazhdojmë me ritëm të lartë vaksinimin dhe që kapaciteti i saj kryesor që ka të bëjë me turizmin të përdoret sa më shumë këtë vit dhe pastaj totalisht vitin e ardhshëm edhe në vijim. Varhelyi dhe Edi Rama ndanë të njëjtin mendim për non-paperin, një rivendosje të kufive në Ballkanin Perëndimor. Interesante kur dëgjojmë lajme të tilla, edhe pse jemi mjaft të bindur që asnjë nga këto non-papers nuk janë në fakt të vërteta. Shenjë rejonal është një vizion dhe një projekt i përqafuar plotësisht nga Bashkimi Evropian, i mbështetur plotësisht nga Komisioni dhe Komisioneri është një kontributor konkret. Nuk dihet se për çfarë arsye është takimi 2 minutash në Rinas midis Komisionerit dhe liderit Partisë Demokratike Lulzim Basha kaloi në heshtje. Oliver Varhelyi vazhdoi turin e tij nëpër Ballkan dhe pas Maqedonisë së Veriut e Malit të Zi do e mbyll me Kosovën.